Nuk mund të themi se serbët do të fillojnë të largohen nga Kosova, vetëm sepse dinari nuk është më valutë zyrtare. Por askush nuk e ndalon dhe as e parandalon Aleksandar Vučić në këto momente që të njohë Bankën Publike të Kosovës si një bank të pavarur, të një vendi të pavarur. Asgjë se ndalon Serbin që të njohë Kosovën si vend të pavarur. Nëse e një, atëherë mund të bëj pagesat të rregullta me Kosovën, njësoj si kurse i bën me Gjermaninë. Në këto momente, shumë Serb të Serbisë marrin pensione nga Gjermania në të njëjtën mënyrë si Serbët që paguheshin nga Serbia në Kosovë. Por kjo gjë mund të bëhet e mundur, është e mundur mes Serbisë dhe Gjermanisë, sepse janë dy vende sovrane dhe sepse kanë marrëveshje ndërkombëtare. Ndaj askush nuk e ndalon Serbinë të bëjë të njëjtën marrëveshje me Kosovën, ta njohë atë si një vend të pavarur. People Bank of Kosovo as an official bank. Të pranoj Bankën e Kosovës si një bank zyrtare, si një institucion zyrtar, dhe të trajtoj të bëj pagesat njësoj si në çdo vend tjetër të botës.